Hej Njas, tja ka, jo ma goni, edhe mirë se ardhët me një video që e kum kry në gusht 2015-ës. E kum gjiru në gusht të ati viti, edhe kum me ndu për me bo rubrikën Pythagonin. Me një gusht e kum qirë një foto ku e kum bo hashtag Pythagonin, edhe e kum lyp komente me mbo pyte qëfar dosh me dhe unë isha pyt, edhe isha përgjigjë. Edhe kam fillu me më pyet njerëz, ju mbo rreth 300 pyetje. Edhe unë e kam planifikuar që me i bo 25 pyetje për episod, edhe 25 pyetjeve me ju përgjigje edhe më fond me kry. Do me thonë që kjo kon ideja atërshme, mirë po veç e kam gjiru atë epizod edhe asnjëherë nuk e kam editu edhe nuk e kam publiku asnjëherë. Kështu që kjo është epizodi. Edhe tash që akumë bo, kësë anë akumë bo i javor, do me thonë dyherë në mujtë, kom e pas rubrikën Pythagorin, do me thonë tash keni mi pas ka 3 video një javë, do me thonë një javë keni me pas performansën e martës magjike, keni me pas tajtën Pythagorin, edhe keni me pas shtunën për shtunën e shpjegimeve. Mirë po, në këtë rast, njerë në mujtë keni me pas një shërtim letrash, edhe njerë në mujtë një këshilë magjike, që vi bjen dyher mujt e keni Pythagorin. Edhe truna mos u bëni pyetje tjera, po do më ju përgjigj një aty në pyetjeve që mi keni bë. Do më ju përgjigj aty në 300 pyetjeve, që kjo ku më konë me 25 pyetje, ama herave tjera ku më bë ka 50 pyetje ku më ju përgjigj, derisa ti kryq ato edhe mas një ku më hap një rubrik tjetër me pyetje të reja. Kështu që kjo është. Po shpresoj se kumë i pëlqy edhe të kalojnë në atë video që e kumë kry para sa vi bjen gati 7 muaj tash. Kështu që muna me thonë që ju më konë atëre ma mirë se që tash mas aksidentit. Kush e ka ditë që atëre kësha pas aksident? Nejse, që kjo është edhe po shpresoj se kumë i pëlqy. Kështu që shkojnë në 7 muaj për para tash. Hej njerës, qako, jë Margoni edhe kjo është rubrika Pythagorin. Në këtë rubrik, prej qindra pyetjeve që më keni bë, unë kam i zgjedh nga 25 pyetje interesante për epizod. Arsyeja pse po i zgjedh 25 pyetje është për shkak se faqen më së mazhi edhe kanalin zyrtar në YouTube e kum hap me 25 mars. Edhe kështu kam e vazhdu për çdo javë. Kështu që të shkojna direkt me pyetjen e parë. Endret Blaca, a e ke pas për krajën e familjes? A e mkone dhe ata dakord që ti më mirë me mazhi? Edhe si kanë reagu kur ke bëhë të rikam familje. Mas pare, kur kom fillu me magji, ju më konë mes përfundimit të shkollës mesme, kështë që familja më kanë këshillu me vazhdu me mësim, me njek mësimin mas pare, edhe mas nej me vazhdu me magji. Kështë që unë e kom ndje këshillën e tëne, e kom përfundu shkollën e mesme tash, edhe njejtë në kohë edhe me magji që ju marë, ku ma arritë edhe sukses të madhë. Kështë që në antë, këshillët sprenve, unë e kumë arrit me i bote dyjat. Kështu që ata jenë në fillim nuk im konë për kras të mlej, po tash jenë për kras edhe mas mlej për artin tem të magjisë që e bërë. Dren B. Dani, kur e ke pa që ki aftësi për trika, edhe që sa e tu bo trika? Numër një e ja. Mas pare kumë pa që kam aftësi për trika ka fundi i shkurtit fillimi i marsi, që atër kur kumë fillu me magji, se trika që i bëj shane, për shokët edhe shokët e paraleles edhe të klasës, i pëlqejshin shumë edhe u që ditëshin. Kështë që e kom pa që kom aftësi me i mashtru ose me bolje vizi që ata si shojnë. Kështë që atër e kom pa që kom aftësi për trika, edhe që sojmë të bo trika, tash prej shkurtit, deri tash i bjen rrëth një vjetë e gjysë. Kështë që një vjetë e gjysë mirë në mëman. Dorina Osmanaj, cila është kanga e jote preferume? Prej kangve mas pari përdu me për me në reperi, jam i preferume se këngëtare është Eminemi. Jam stan ose fan si madhe e Eminemit, kom 6 albume tina dhe gjithë shka jam shumë fan si madhe tina. Edhe prej kangve preferu me tina janë është Lose Yourself, që unë e përqej mas shumëti, edhe motivon mas shumëti para shfaqeve ose me mësu nga i trik. Kështu që është motivuese për mosht kanga ma e mire tina, edhe një prej kangve mas mira që i këzison. Kanjen po zhego, qësh i një kër e ke bo trikun e parë? Trikun e parë, ju një i që ditë shumë të i këshyr ata tjerë. Nuk u koncentrojshan durët e mija qesh, që im ka bëj me durët e mija me letra, po që i këshyr që shumë apo mi vrejnë ata levizit. Edhe gjithë shka që kom po është, apo e shumën, apo e shumën këtë levizin sekret, apo e shumën këta që nuk bojnë ata me po. Kështë që
unë jëmë një që shtë, i dyqyshe i shtypën me sytë e tëne. Ama kër e këmë po që nuk po vrejnë ata sen, atër jëmë një edhe ma mirë edhe që jëmë ka më të guë edhe më marë edhe ma shumë, kështë që u konë starti mirë. Laurent bë krasniqi, a e ke prej frikës që të dridhen durt, a e ki problem. Durt mu dridhen prej vëgjlis, jëmë prej që jëmë koni vogën mu kanë dridhë durt në raste frustruse, në raste emocionuse mu kanë dridhë durt gjithë. Edhe kur jam në jetë reale, normal, që tash veç të nejtë, mu dridhëm pak durët. Ama, kur kam shfaqe ose performanca në të mloja, prej stresit mu dridhën ala durët, edhe vrejën kamerë, vrejën edhe në për vedet e mija, për këtë shkak, shumë njerëz ma kam bo këtë pyte, kështu që e këm përzvedhë, për shkak se është një pyte shumë e bonë e prej juve. Rizash Ademi. Qështë i ndihë kur drejtori diakonist kalon me bo vedhe në diakonit? Mas pare ka maj i vitit kalon në 2014-ës, ku mbo dhe performanca në rrugë edhe rastështë e ku më taku drejtorin e diakonist, Miradim Bajrin, ku ja ku më performu dhe trika, ndërtoj edhe rutinën e letrës ambicioze, kur e pata mësu atër. Edhe i pat përqy qëtë shumë, që më patlon me bo shfaqen tem të parë në diakonit, edhe mas në impatlon me bo edhe tri kanë diakoni edhe vedat. Kështë që ju ndi shumë mirë që është një njëri, po mjep mundësi me bo tri ka edhe pse këm pas shumë pak eksperiencë. Kështë që ka besun mu edhe jëmë shumë krenar që jëmë pjesë e diakonisë. Albner Hajdini, i blisi malkumi ndimën këti. Allah të zupti në shola se kemu kohë në gjenem për jetësisht. Një që po i ndjekni këto mësime, Allah ju të zupti. Pytja tjetër. Mjaltin Ibrahimi, pyta Agoni. A ka najkun kësë karta bicycle me ble, se mi porosit nuk po mëj, e me këtot plastikës tjeshta nuk po mëj me botrika. Mas pari për letra, one shpeshe këmë thonë qëta. Letrat zakonshme, dur tjarë zakonshme. Në trikan që mas shumë t'in gjina, i bëj me letrat plastikës. Trikon e hudhës, trikon e katër pikave, i këmë bo me trikat plastikës. Edhe nuk kanë lidhë letra që atë shumë, po kanë lidhë durë, sa ju shtrën, sa u bën teknika, sa bën performansa, që e karën si ma shumë. Ama sa i përket bicycle-ve, do të lëse me porositë ose me i thoni tafër me të pru prej ashtit, se shumë njerëz më kam pyjtë për qëtanë, me të shindra njerëz. Kështë që nëse dë një bicycle, atëre veç porosini prej Amazonit ose eBay, ose thuni na i tafër me që jetën në Gjermani ose në shtete përëndimore, me i porositë këtë. Njëra tjera nuk ka se në troje qëtari nuk ka bicycle. Jënë letrat mira, ama zdo me thonë që me letrat mira mundin e me bo edhe tri kam jë. Jo dhe në me ushtru shumë. Eliot Istogu, a e shgënjë në Tusikevales që s'ke fitu? Në Tusikevales në fakt e këndër të e shgënjimit. Jëmë konë shumë krenar që akumë bu në Tusikevales edhe jëmë një shumë mirë që prej një arti që u performu me prej pak njerëzve, prej 3-4 njerëzve në përtruje qëtare, ta është performojnë me mira, ta është performojnë në përkejt vendet, Kosovë, Shqipni, Macedoni, Malizi, Greqi, ka shumë njerëz që performojnë ma gji, edhe që kjo artë u ka mëri mu për hopë prej një performansi që e këmë bunë Tusikevales, në fakt 4. Ama Tusikevales më ka jep platformen që une me shpërnda këtë artë, edhe jëmë krenar që akumë bo atë edhe asë pak i zhëni. Blart Shëkrasniqi, prej qkafit ka ardhë inspirimi për me bo magji, pis nëmër një e jetë. Inspirimi për magji më ka ardhë këtë rastësht, të ne qëtë në telefon, e këmë pa një video në internet trikot tem të parë që e dini që e këmë performu një stenesh, edhe kër e këmë performu, këmë thonë hajtë të provoj, edhe i kam për që njerëzë që e përmene edhe parëzit këmë performu ma shumë, edhe më ka ardhë inspirimi me shpërnda këtë artë, edhe qështë e këmë qëtë faqëm së magji, edhe e këmë gjithë shka tash më vetër histori. Granet Arifi, nëse s'kishë egzistu DB, David Blaine, cili kishin magjistarit t'i preferum, edhe kujtë ja ke bot trikon e parë që e ke mësu. Mësë kishë egzistu David Blaine, une i kisha pas shumë magjistarit mi t'i preferum, se përveç David Blaine ka shumë që unë i preferoj. Penn & Teller, ka Dynamo, Justin Flom, ka shumë njerës që unë i preferoj. Ama, kë David Blaine përqenë se ka përhap artën e magjisë trugës në përbot, edhe unë i picen më ka inspiru për me shpërnda artën e magjisë në Kosovë. Për këtë shkak,
David Blaine është Manchester City jam i preferuar. Ama kujtja ki performu trikon e pas që e këmësu, ja këm performu Art Kurteshit, që është i Fush Kosovës, bile sa për kuriozitet. Për momentin ta shumë Fush Kosovë, Art Kurteshi është bashkë më rapa kamerës të inqizu, edhe letrat e para i këm marë në Fush Kosovë. Do me thonë trikon e para i këm performu në Fush Kosovë, letrat e para i këm dhe në Fush Kosovë, edhe që të vedojmë të e bom Fush Kosovë. Kështë që i Fush Kosovë a o veni ku i këmë provu senet e parë. Në drimi i tesha. Rilin Maluku. A do na i mësoj ish na i trik me letra, ta është pas i njëm kolegë në Telekom. Një e razi urime për pranimin. Urime edhe ty Rilin, ta është jena kolegë në telekomunikacion. Për ata që nuk e din, unë jëmë pranu në Fakultetin e Inxhinierisë Elektrike dhe Kompjuterike të Universiteti i Prishtinës. Ndekën telekomunikacion të shëpërmen edhe këmë pytje, edhe për trika me letra normal që mësej. Në është atë kur kena ligeratës në orijet, jo mësej në etri. Kronë bë grajtë qefci, i kom dy pytje. Qka e para pytje, qka menon që kime bo kur t'i bëjsh një 30 vjetë, edhe dyta është cilja o pytje, pija e preferume edhe cilë është ushimi i preferume. Për pytjen e parë, qa kome bo kur ti kom një 30 vjetë, në është ta ma gjinë të rjatë e kom veç hobi që e bëj ka një herë, dhe me thonë nuk kom e pas ma gjinë atë intensitet që e kom qëta shose me një tarët me tafërt. Kom e pas një familje, t'luntër, me një 10.000, edhe t'u punu në tëjtë dhe komunikacionin e epkës, që ta po ma mërmene, nëse dëmë zotit. Edhe, cila o pija e preferume është Coca-Cola ta prishluktin, edhe ushqimi preferum është krejt ushqimeve, edhe pse hatur i fare, ushqimi preferum mjën krofnet me qëkollat shkrimi. Krofnet i du mas shumë. Në verë, laminasja vrashi. A kishe jep trajnime mujore ose javore për me mësu trika ndryshme. Komplimente për Mr. Gjokirën e Metros, ku Albion Kreziu ka komentu aty që është një prej pytjeve më të mira. Për këtë pytje, për kurse nuk e din, fillem me kom faqen për krejt, për du me faqen me krejt me mësu me pas shasin të, ama për kurse nuk e din, ashtë amenitarë me ma vonë, me bo lektura në për Kosovë, se njëhere kurse nuk ma mermene që ku me marë. E dënë me islamin, ma shumë i vjetë trikat, kopion, a i bën vetë. One që ka bëjë është i mësej trikat prej YouTube, ose prej faqeve Illusionist, ose Theory 11, ose ka edhe do libra PDF-a që i gjej në internet, ku une i mësoj prej atyshe. Do me thona nuk i vjidhi, e as nuk i kopjoj, po i mësoj prej tëne, edhe që ka bëjo ne trikave gjithë e epi një prezentim tri, një mënyrë tre për me boqa trik. Kështë që une që ka bëja epi shien të trikave, po edhe do trika jem ka i punoj vetë. Kështë që jëmë ka punojnë dhe trikat mija dhe efektet mija. Argnër Ahmeti, Noize a unë katile, asë një unë për Eminemi. Erik Krenaj, qka të ka dhe magjia, qka dhe me mësu me magjin, qka dhe me arrit me magjin, fakt, qka bën me motivu vetin kur magjia ta mërzit i fije ose s'mon është me mësu teknika ose trika. Qa më ka jep magjia, është magjia më ka jep një platform me a shpërnda artin tem, me e shpërnda njerëzën, që kjo që ta më ka jetë mas shumë ti. Ka jetë një emër që me e shpërnda tjerve në për krejtërojë qiptare, që dënë me arrit me magjin, në nuk e di, në është ta një emision. Edhe që ka bënë me motivu vetin, mas pare e ngëj e minemi, Lose Yourself, që përmena, edhe e përsërës që a teknikë një qënë herë, kur jam e na i vend, për shamu, kur jam konë shkollë të mes me i merë që a letra në shkollë, edhe kur s'më rrejken orë të mësimit i nëzërsh e letrat edhe nërë bank i ushtëri isha teknikat, edhe që shte motivesh a vetin për me ushtru edhe ma shumë. Leonet Haskaj, a menon me dalë në për qytetet tjera në Kosovë me bo performansa përvesh Mitrovit? Definitivisht, kom qef me bo performansa edhe në qytetet tjera, që i shkon edhe mirë për krejt, ama njëherë nuk kom nej plan, kështu që ma vonë besi kom e bo do performansa në për qytetet tjera, edhe ju lejmërejmë faqë se të cila qëtete kom e shku. Kaltrina Duroku, pse i ka që përkrymë si magjistar? Jema, kënderet. Artan Meniqi, qëfar karta kishe pas qef mi pas? Dhe krejt letrave, shumë njerëz në komente kanë shkrujt bicycle, bicycle normal. Bicycle t'jen që i përdori mas shumë ti, po kisha pas qef me i pas një par
Gator Banks. Gator Banks e në letra David Blaine, shtash fondi ka qi, para një vjet e dy. Jënë shumë letra të mira që design që është doke të paka shumë, edhe më pëlqen shumë që farë design e kanë. Kështu që shto letra kësha pas që këmi pas. Albion B. Kryeziu, Agën, qëfar metoda për më nëzirë prej situatës i përdor, kur nuk shkon mirë triko që ja bëndi kujtë, pasi që të gjithë gabojmë do njëherë. Këtë pyetje mund është edhe mos më përgjigjë, falënderi për me kuptim. Kësaj pyetje definitivisht këmi përgjigjë. Unë e qka bëj për më nëzirë prej situatave, është se spektator nuk e din që është dhejtë triko, sa ata nuk e kam pas njëra trik. Kështë që në kërë ja performoj një trik, nëse gaboj diqka rrëth prezentimit, ata nuk ka me vrej që atë shumë kështë që në nëzirë në menaj mënyra, dhe ata nuk e din përfundimin. Për këtë shkak, magjistarët e mirë e bojnë gabimin pjesë trikot. Ama, nëse one gabojnë me një teknikë edhe vrejt ashiqare prej spektatorit, one që ka bojnë mas shpeshti, është e marrë edhe ja bëj, okej, vazhdojnë me një trik tjetër. Kështë është i trik, bro. Nësa ata e dyqysh e bëjë si mësim, farmize, e ja bëjë si mësim, që ata me udo këtu se po din, për në fakt ja bëjë një trik edhe matë furë që ato me harru krejt, për që ato i përdori që të sene për me i përmundzje prej situatës. Pestim shosholi, adi me bufliti. A dhe me bufli, jo zdi. Erjen të vëdë alë, për ty është me rëndësysh me feja, a magjia? Për që të pyrje, feja edhe magjia kanë shumë dalë me zveti. Feja është diçka shpirtrore, diçka që njëre manifestan brenda tina, a magjia është diçka një aktivitet i lirë, kështë që kanë dalime shumë lartë njëna me tjetër. Kjo ke vedoja pyta Agonin që e kum kry para 7 mujve, po shpresi si ju ka pëqy edhe disa pyte në kont mira që i kum përgjith atëherë. Edhe kum mendu me vazhdu që i të mënyrë me i përgjith nga 25 pyte, deri sa ti përgjith nga 300 pyteve totale, kështu që po shpresi se kini mu pajtu se shumë kom vyti deri sa editova atë vedo, edhe plus, njëtën ko, ko me i kry krejt 300 pytjet, kështë që t'luna, mos komentoni na i pytje tjetër. Deri mos komentoni deri në fond kësaj, masa në jone e bëj e qeli pra rubriken, kështë që t'luna, mos postoni edhe na i pytje, të kry qëto, edhe masa ne kini me vazhdu me rubrika tjera. Kështë që shihem me njavën e parë, prillit me rubrikën e dytë të Pythagorikut. Kështu që